السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمان انت بيجل يبي نكركيم të një thesari të çmuar, po shumë të çmuar rrugës, ja ku ndeshe me një mik të dashër, ta këthim pak. Selam aleikum. Qënë ka i friksuar? A i le të vazhdoj rrugën e ti dhe ne vazhdim rrugën tonë. Po kërë një thesar. Një thesar të fshet i cili është me të vërtet shumë i vlefshëm. Qëfar me ndoni se mund tjetë valë? Një thesar i cili do të kërkojmë, do të agjim në këto ditë. Këto ditë që të afrohen tani pranë. Oh, mashallah, vend shumë i lezeqëm. Ku mund tjetë valë? Po kërkoj përse nuk po e gjej dot kund. E shini dot kund ju? Është një thesar që Allahu subhanahu wa taala na e ka lënë për neve. Po, një thesar i bukur dhe i begat. Një thesar i cili është i pakrahasueshëm me asnjë thesar tjetër që ne kemi parë ndonjëherë. Po. As ato thesaret e piratëve, as ato thesaret e mëdhaje të shteteve. Gjithçka me fjalë, ky thesar që ne po kërkojmë tani është thesar shumë, po me të vërtet shumë më i madh. Bismillah. Të ndalojmë se më duket se gjeta diku. Jo. Po e bëj pauzë, do të grumoj pak. E gjeta më duket. Bismillah. Po shkrim pikrisht aty. Ja ku është këtu. Po. Ka lulet bukra gjithandej. Bismillah. Po kërkojmë, mashallah, me të vërtet shumë të lezeqë me këto lullet, si që shihni. Të kërkojmë të starin. Doli. Mashallah. Ja ku qenë. A miku jonë po shkonë andej. Po. E lexoni? Ky është thesari. Nata e kadrit. Nata e kadrit, sikur se na tregon Allahu i lartësuar, është më i vlefshëm se 1000 muaj. Është thesar fëmijë që duhet kërkuar nga secili prej nesh, por se ky thesar nuk kërkohet me vende, por se kërkohet në kohë. Thot i dërguari Allahut alayhi salatu wassalam, kërkojeni natën e kadrit në 10 neçin e fundit. Pra ne do ta kërkojmë natën e kadrit në netët e fundit të Ramazanit. Edhe ju së bashku me prindrit tuaj, shkoni dhe kërkoni natën e kadrit. Po, nata e kadrit është në 10 netët e fundit të Ramazanit. Kërkohet nata e kadrit me adhurim. Pra ti adhuron Allahun e lartësuar duke shpresuar se në një nga këto net do të jetë nata e kadrit dhe shpërblimi i saj është i madh. Lejletul Kadri khairu min elfi sher. Nata e kadrit është më mirë sa 1000 muaj. Subhanallah. 1000 muaj janë më pak të mira se sa një natë e vetme që është nata e kadrit. Në qoftë se ti do ta kalosh këtë natë bekuar, do ta kalosh duke adhuruar Allahun, duke falur namaz, namazin teravive, namazin e natës, duke lexuar Kur'an, duke përkujtuar Allahun, ti do të shënohesh sikur ke adhuruar Allahun plot 1000 vite. Tregom, a ka thesar më të çmuar se ky? Sepse ky adhurim fëmijë të dashur ka për të qenë një shpërblim shumë i madh ditën e gjykimit, po kur takojmë Allahun e lartësuar. Atëherë, bismillah, le të vazhdoj secili prej nesh të kërkojë këtë thesar të çmuar në këto net që do vinë shumë shpejt. Qëndrojmë bashk, Allah i ruaj. Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Un po vazhdoj të kërkoj thesarin dhe juve gjithashtu. Selam aleikum.